Gjyshja jeme ka dek në 2002-ën në zgjedhje kur pesha kish votu dy sahat para meje. Oh, që s'isha taku me ta. E urej ditën e djel, jo se mbaron java, o pse për gjithmon prej politikës rava. Një vesh të mirë, se vallahi, janë ngul të vetit ditën e djel, në të hanën sabah, kanë mi ndru edhe telefonat që ato që janë që aty. Shka bona, ma mirë mos të banfsha heq. Sot është ditë e djel, simpatizantu, pranë se një kitë shkojnë. Gjithë ato premtime, a thu, a do të më votojnë. S'kam besu, s'kam besu, që s'ke me më votu. S'kam vetu, s'kam besu, që ke me më harru. Sot është ditë e djel, nesërmën. Ma mirë është për mu, mos kish ardhe hanja partit politike. Kush ka me hup, n'dilën aksham, o vallahi nga shka pjo tham. E hanja ka m'ju gjetë me behane. Se vallahi kanga Medës ka mu bo hit edhe në këto zgjedhje. E urej ditën e djel, jo se mbaron java, o pse për gjithmon prej politikës rava. I urej këto zgjedhje, i urej premtimet, i urej këto vota, oh dhe këto numërime. Ethet e së djelës, në të hanën, o vallahi, ma mirë është për mu, mos kish ardhe hanja, o kuku, simpatizantu, n'dilën. Numrat kanë mi ndrru, ato që i ke votu, 4 vjet kanë me të harru. Nga një popull shka pjo thëm, hap një vesh të mirë, se vallahi, janë ngul të vetit ditën e djel, në të hanën sabah, kanë mi ndru edhe telefonat që ato që janë që aty. Prej kryetarëve të komunave, e dekterti të këshilltarët, edhe të ata asambleistat që ish ba nomi, edhe fëmija Gjejlanit kishin hi. Me një shpi, 100 parti, kazatet sharan baski. S'di njeri një vot e ki drejt, s'di njeri ko ka me votu. Daja, kandidat për asamble i LDK-s. Tezja, kandidate për asamble të PDK-s. Gruja e Mingjës, as kandidate për asamble e AAK-s. Qika tezës, kandidate për asamble Nismës Socialdemokrate. Këtë tani, halla, djali hallës, kusherinit, djali Mingjës, djali tezës, këto parti tjera që kishin ardhë, Guxoe, me Prishtine, pa Prishtine, me ato e me ato, do me thonë, ishin ba karet rrëshe kumlla, dy kunatat e Lupçit Tepërm, Vetëvendosje, s'di njeri kuna mja dhanë, vallahi, jam ullë që to, jam të menu, a me votu, a mos me votu. Mos me votu, a voton dikush për mu? Me votu, s'di njeri kuna mja dhanë, Ty bendiqa, une ma mirë me votu e me bo votën teme të pavlefshme e mos mja vlon me votu dikush në emën temin. Gjyshja jeme ka dek në 2002-ën në zgjedhje kur pesha kish votu dy sahat para meje. Oh, që s'isha taku me ta. Ka po quhen ato dekni me votu? Zoti hajre baft.